U shoqëruam me lajmet flash të orës 8, vazhdojmë këtu me pjesën tjetër të programit të mëngjesit për ditën e mbarë. Ju kujtoj që jemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe në 5 frekuenca të radios 21, si dhe në portalin rtv21.tv. Gjithë shqiptarët anëkën rruzullit toksor mund të ndjekin live përmes platformës më të madhe televizive shqiptare në botë, IPTV Smart World TV. Po flasim tani për edicionin e 10 të festivalit ndërkombëtar të filmit Prishtina Film Fest, i cili këtë vit do të mbahet nga 17 deri me datën 22 korrik në Prishtinë. Në këtë edicion jubilar të festivalit, organizatorët kanë paralajmëruar ndër tjera edhe filma të cilët janë shfaqur në festivale prestigjioze, festivale të mëdha ndërkombëtare, siç janë Berlinale, Festivali Cannes e tjerë. Këtë vit Pre-Film Fest në fokus kryesor ka promovimin e kineastëve kosovar dhe Kosovës si destinacion ku duhet të gjirohen filma. Kolegu Abas Krasniqi sjell kroniken që ka përgatitur. Të nderuar shikues, nuk kanë mbetur edhe shumë ditë para se të fillojë njëra prej ngjarjeve më të rëndësishme të kinematografisë në Kosovë, edicioni i 10 i festivalit ndërkombëtar të filmit Pre-Film Fest. Tashmë organizatorët kanë filluar me publikimin e emrave të filmave pjesëmarrës në këtë edicion jubilar të festivalit, ku kemi parë një listë me emrat të filmave të njohur nga kinematografia botërore, filma nga shtetet njohura me industri të filmit mjaft të zhvilluar, prandaj pa humbur kohë dhe duke mos lënë shumë gjatë që t'i publikojnë të gjitha emrat e filmave, ne kemi ardhur këtu për të parë se ku kanë arritur organizatorët me përgatitjet e këtij edicionit të festivalit. Sigurisht se me ne sot është drejtoresha e këtij festivali, e cila bën një punë të palodhshme në mënyrë që ky festival të jetë siç di të jetë njëri prej më të rëndësishme të kinematografisë në vend, Vjosa Berishën. Vjosa, mirë se ju gjetëm në këtë ambient të ri, ku po besoj që tashmë po punoni me orar pak më të zgjatër, a? Po, zakonisht e din edhe ti se ju na përcjellni gjithkohës edhe sa më shumë që afrohet festivali, unë vetë që se sjelli një shtrat këtu edhe me flajt, më ndenë zyre. Normalisht volume i punëve rritët, ka mjaft punë dhe jemi të punu intenzivisht, është edicioni 10, sigurisht. Atëherë, Vjos, ku jemi deri më tani në përgatitjet e festivalit, jemi shumë afër, kanë mbetur edhe shumë pak ditë? Po sigurisht, shumicën e punëve i kemi definu, do me thonë, me fillu prej programit, asaj pikës kryesore programit filmave, programet i kemi mbyllë tani, jemi marrë vesh edhe me regjisorët, me producentat, me distributorët për filmat cilët ne duam t'i kemi si vetë në festival. Janë darë në për programe, jemi duke bo përgatitjen e katalogut, tani më kemi fillu edhe me shpalosin e programit. Programin e pare kemi nëzirë titujt e parë të programit të filmave evropian, do me thonë që do t'jenë konkurencë si vetë. Do t'dalim ditë në vijem edhe me programet tjera. E kemi një ide që do t'a shpalosim programin ma herët dhe do t'a shpalosim edhe orarin e filmave, sepse në një farë mënyre për 10 vjetë ti si fëmija që mëson me ecë e me folë, me hongër, ta mon qysh duhet, gjitha gjanat, edhe na vitë në bazë viti jemi mësu se qka funksionon, qka s'funksionon, qka ka qef publiku, që është duhet me funksionu festivali ma mirë e ma mirë, duke ju përshtatë gjithmonë audiencës tonë, duke e marë parasysh këtë fakt, e kemi pa që të na publiku nuk është se planifikon shumë për para, mirë po ato që ka përdoj me bo është me sjellë ma shumë në mendjen e publikut, se cilë filma janë me pas mundësia ta me i ledzu edhe sinopsisat, edhe me bo një farorari, sepse ajo java e filmit është shumë ngjeshur, java e festivalit, dhe nëse kalohet një ditë, dy pashku, iku festivali. Kështu që po mundohemi sa ma herët me i dhanë informacionet, për me mund edhe njerëzit me planifiku atë javë me të vërtet me qenë jashtë, edhe me e festu së bashku këtë vit jubilar. Pasi që jemi në një edicion jubilar të festivalit, besoj që jeni keni mënduar se qëfar do të ketë të veçant kjo edicion i festivalit. Cila është të veçant e edicionit të 10 të Pre-Film Festit? Po, ne jemi mundu, gjdo vjet me dhonë diçka ma shumë, kemi sjellë mysafir shumë të veçant, emnat veçant, sigurisht, kemi sjellë filma shumë atraktiv, shpesh edhe filmat
ma kontroverzë që kanë mund me qenë, ose filmat që kanë fitu në festivalet kryesore, botërore, evropiane, kanë mund shihen në ekranin e Prifestit, mas pari, për audiencën tonë. Kështu jemi mundu edhe si vjetë, do të kemi filma shumë interesant, do të kemi mysafir shumë interesant, po asaj që i kemi vu rëndësimat madhe, ose jemi koncentru ma shumë si vjetë, është industria e filmit. Ne për 10 vite, dal nga dale, kemi fitu një, e kemi lidh marrëdhënien dhe e kemi forcu shumë me komunitetin ton të industrisë filmit, do me thënë filmbërësit ton. Jemi mundu me i promovu ata gjdo vit, edhe gjithsesi edhe ata po mundohen që të na promovojnë neve pa tjetër. Në këtë aspekt, ne si vjeti kemi kushtu shumë rëndësi këti kësaj hapsire, edhe në Priforum do të ketë shumë risina, shumë gjana interesante, pa ajo kryesoria që do të jetë si temë kryesore, të cilën jemi të e zhvillu në një bashkëpunim shumë të ngusht me qendrën kinematografike dhe me drejtorin Arben Zharku, është se jemi duke u mundu me promovu Kosovën si destinacion ku duhet gjirohen filmat. E kemi një vend shumë atraktiv, edhe pse është një shtet i vogël, sigurisht, po ka lokacione fantastike, ka mundësi të mdhaja që të vinë filmat e huaj, të tërhiqen që të vinë këtu në Kosovë gjirojnë. Kemi mundësi të edhe të bashkëprodhimit, cilat i mundëson qendra kinematografike. E qka është ma e rëndësishmja, i kemi edhe ekipet filmike, të cilat dita më ditës po profesionalizohen ma shumë e ma shumë. Kur them profesionalizohen, po mendoj se ne nuk kemi shkolla adekuate për këtë qështje, shë që duke marë parasysh që në këtë aspekt nuk kemi pas na mundësi të zhvillohemi si shtetet në rajon dhe t'i kemi këto ekipe me përvoja shumë gjata, po kemi hec me hapa shumë të shpejt, kemi bo një numër të filmave këtu në Kosovë cilat për tregojnë sukses, dhe mendoj se kjo hapsin meriton një fokus ma të madhë edhe meriton që të promovohet ma shumë. Dhe në qatë aspekt ne jemi fokusu shumë si vjetë, edhe mysafir që i kemi ftu këtu janë mysafir që do të kenë interesim që të dëgjojnë ma shumë prej nesh, kështu që edhe ne do të përgatitemi në këtë aspekt, do të kemi si fokus kryesor promovimin e Kosovës për mundësit e bashkëprodhimit dhe filma, do me thonë gjirimit filmave të huaj në Kosovë. Do të ndalësha pak këtë kë lokacioni i Kosovës një mundësi e mirë për gjirimin e filmave ndërkombëtar. Si keni menduar të organizoni këtë pjesë të promovimit të Kosovës si një lokacion të mundshëm për gjirimin e filmave? Po, pa tjetër, është planifiku një panel që do t'a ketë emrin Kosovo Ready to Roll, në roll në sensin, do me thonë, të kamerës. Aty do t'jetë një promovim që do t'i bëhet nga kompanit filmike, nga kompanit që kanë kapacitet të mjeteve, do me thënë, të kamerave të ndryshme, të këtyne të montajës e kështu, shumë e rralë, pasaj producentat të ndryshme, ekipet filmike, edhe kemi një bashkëpunim me organizatën Swiss Contact, të cilët e promovojnë Kosovën në aspektin turistik. Na jemi lidhë me ta, që ata të vinë edhe sepse kanë një librari shumë të madhe të fotografive të Kosovës, shu që do të kemi mundësi që të tregojmë paka shumë hapsirat, se qka ka Kosova, qka ofron, edhe pastaj mjetet edhe ekipet. Do me thonë, këtu e në tri hapsira që do t'i promovojmë. Përveç kësaj, në hapsiren kryesore të festivalit, të tapeti i kuqë, të teatri kombëtar, do t'i kemi në display, do të shfaqet, do me thonë, do të pozicionohen edhe mjetet e ndryshme teknike, do të kemi ekrane ku do të shfaqen gjithkohon këto sekuencat filmave të ndryshme që e nxjerrun Kosovë, do t'jenë aty edhe producentat teknik të ndryshme që të spjegojnë se qëfar kapacitete ka Kosova, e na po shpresojmë shumë që në këtë hap mandej do të na përcjell edhe Ministria e Industris, Ministria e Financave që t'i regulojnë edhe aspektin e lehtësirave dhe tatimore në mënyrë që të tërhiqen këta
producent huaj që të vinë dhe gjirojnë në Kosovë, sepse unë mendoj se do të ishte shumë e lëvërdishme për ta, e mos flasim më për Kosovën, e kemi shembujt si në Serbi, në Kroaci, ku është gjiru edhe Game of Thrones, do me thonë filma e seriale shumë të mdhaja, edhe besoj që do të ketë hapsinë edhe për Kosovën. Vjosa, tashmë keni publikuar një pjesë të programit të filmave pjesëmarrës në këtë edicion të Prifilm Festit, janë filma të cilët vijnë nga vende të ndryshme të botës, nga shtete me industri të zhvilluar të kinematografisë. Po, ne si vjet, për shembull sa i përket programit Fokusit, po bashkëpunojmë me Këshillin Britanik, edhe fokusin e filmave që i shfaqim gjithmonë prej një shteti specifik, për shembull do ta kemi Britaninë e Madhe. Programin do të quhet Play UK. Jemi duke punuar shumë ngushtë me Këshillin Britanik që ta përgatisim këtë program. Janë gjithë filmat të ri, gjithë vinë premiera në Kosovë. E mundemi me marrë me mend filmat britanik kur janë të ri, sa mundem me qenë të mirë dhe atraktiv për audiencën. Pastaj te programi evropian, të cilën veç e kemi shpalos, do të kemi film prej Ukrainës, i cili ka qenë në Berlinale. Do të kemi një film prej Palestinës, i cili ka qenë Kan, është një film një jashtëzakonisht me kritika shumë të mira që i ka marrë gjatë, do me thonë, shfaqjes së tij në Kan, ka të regu sukses edhe në shumë festivalet tjera. Do të jetë këtu producenti, i cili do të prezentoj filmin. Pastaj kemi film që vjen nga Spanja, nga Katalonia, kisha thonë. Është një producent që kthehet për herë dytë këtu, e ka pas filmin e vetë parë 10.000 kilometra, që është faqë dikun para 2 vjetëve, para 3 vjetëve, kurse si vjetë po vjen me një film të ri, Ndalesa dhe Shpresa, edhe kjo është një film i cili të regon një trekansh të dashuris, kisha thonë, s'kisha shpalos ma shumë, po është shumë film interesant. Mandej kemi filma që na vinë prej vendeve të ndryshme evropiane, do me thonë të gjithë me sukseset e veta, për shembull film nga Latvia kemi një film italian që do të vjen me regjisorin bashkë, do të prezentohet këtu. Në programin e Ballkanit, cilit nuk e kemi shpalos ende, kemi mjaft tituj nga Kosova, kemi filma që flasin Shqip, do të jenë shumë atraktiv për audiencën. Po ashtu në programin e metrazhit mesëm, kemi disa filma kosovar, pastaj në programin dokumentar, si vjet e kemi prezentu për herë të parë edhe programin e filmave të studentve, do me thonë do t'i prezentojmë edhe filmat e në këtë rast metrazhit shkurt, por filma studentor. Kemi edhe një program shumë dvogël, të cilin e kemi fillu si vjet me filma eksperimental. Këtu do t'jenë nja 4 filma që do të shfaqen. Shu që programi është pasunu, si që pasunu e gjithdo vit, edhe shpresojmë që do t'ketë diçka atraktive, do me thënë, që audienca do t'a gjej vetën. Po besoj se adhuruësit e filmit janë shumë kureshtar të dinë se ku do të mbahet këtë vit Pri Film Festit, tashmë kemi edhe një hapësirë të re, po besoj. Festivalit do të mbahet si gjithmonë në Teatrin Kombëtar, do me thënë, aty do t'jetë hapësira kryesore. Mirë, po përveç kësaj hapësire, do të vazhdojmë të shfaqim filmat të Zahir Pajaziti, të sheshin e hapur, do me thënë, duke ofru mundësin që publiku të shoh filmat gratis, aty do t'jenë filmat ma atraktiv, do me thënë që do t'kenë mundësi të shohin gjithë mbrëmje gjatë muajit korik. Do t'a përdorim edhe Kino Armatën, këtë hapësirën e re që sa po ka fillu të funksionoj, kemi një bashkëpunim me ata, jemi shumë të lumtur që po kthehemi mbas një kohë shumë gjatë të një hapësirë e cila nuk është përdorë kohë shumë gjatë. Sigurisht se një pjesë e veçantë, një mbrëmje e veçantë është edhe ceremonia ndarjes së çmimeve, ku në mesin e çmimeve është edhe hyjnesha e artë për të cilin ngaroi një pjesë e filmave pjesëmarrës në këtë edicion të Pri Film Festit. Do doja pak më shumë detaje rreth ceremonisë ndarjes së çmimeve, e cila edhe kësaj radhe do të mbahet në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Normalisht ceremonia e ndarjes së çmimeve do të bëhet në Teatrin Kombëtar, si çdo herë. Aty ne në fokus kryesor gjithmonë edhe programin kryesor e kemi programin e Ballkanit, në të cilin ndahen 5 çmime. Pastaj janë programi i filmave evropian ku ndahen 3 çmime. I kemi hyjneshën, sigurisht hyjnesha e artë
ndahet në programin evropian. Në programin balkanik është hynesha e kuqe, e cila simbolizon këtë gjakun edhe gjakun zetsin e Balkanit sigurisht. Mandej në programin e metrajit mesen e kemi hyneshën e argjen, edhe gjithashtu e kemi garusë dhe programin dokumentar. Me që jemi të ceremonia e ndarjes së çmimeve, s'po largohemi nga kjo atmosferë, do të ndalësha pakës edhe të kjuria profesionale e cila do t'i vlerësoj filmat pjesëmarrës në këtë edicion, cila do t'jetë përbërja e jurisë? Do t'kemi një mix shumë interesant të jurisë, ende nuk i kemi shpalosë emrat, po na vinë për shembul do t'kemi një regjisor nga Turqia i cili do t'jetë një juri, pastaj do të kemi një përfaqësuese nga Torino, nga Toronto, nga festivali i Torontos, e cila na vjen jo vetëm në juri, por ajo do të jetë e gatshme që të shpalosë dhe shumë informacione në forum lidhur me strategjitë e festivaleve, çka kërkojnë festivalet kur shohin se si ti përzgjedhin filmat nga vendet tona. Dhe do të spjegoj në mënyrë më specifike atë se çka mund të kërkoj Toronto. Mandej do të kemi në juri do të kemi edhe shumë profesionist nga Ballkani, kemi producent të cilët i kemi fut nga Malizi, nga Kroacia, nga Shqipëria, nga Maqedonia sigurisht. Kemi edhe filmbërës tonë që do t'jenë njëri, edhe shumë shpejt do t'i shpallim edhe emna, do t'i bojmë njoftun, do me thonë edhe do t'keni mundësi që pastaj edhe ta dini se kush mund t'intervistohet gjatë festivalit, sigurisht. Zakonisht jemi mësuar që në Prim Film Fest të nasil një emra të njohur të kinematografisë botërore, do t'kemi të tillë këtë vitë? Ne kemi sjell, është e vërtet që kemi sjell çdo vit emnat njoftun dhe nuk është lehtë me sjell, nuk është lehtë me i tërheq, nuk është pse nuk e dojnë Kosovën, sigurisht se Kosova është vetë atraktive për historinë që e kemi, mirë po agendat e tyne nuk janë gjithmonë të lehta me u përshtat me agendat e festivalit. Ne ende si vjetë përmbajmë shprej se mund cilin prap një emën të kalibrit si që kishim Paul Haggis vitin e kaluar. Mirë po, duke marë parasysh që festivali është një muj para se me ndodhë, sigurisht mund them, ndoshta është pak vështirësi edhe me planifiku kur të ne shumë gjana po vinë vonë, fondet po aprovohen vonë, konfirmimet po merën vonë, kështu që nuk është e letë me bo planifikime. Këto planifikime zakonisht bo një vit për para, nëse donë me prua më të madhë. Të na kemi pas shumë shpesh edhe fatë, kur na kanë ardhë emnat e mdhej, kështu që po shpresoj që edhe si vjetë na ndjek fati, po nuk është se do të damtoj festivalin ose do tjetë më pak i vlefshëm edicioni 10 nëse nuk kemi ndonjë emën, sepse për neve absolutisht janë emnat të rëndësishëm edhe të njoftun të gjithë, edhe ata që vinë në industrinë e filmit që japin kontributin e vetë, edhe filmbërësit tonë të cilët i prezentojnë filmat e vetë, punën e vetë, edhe kanë mundësi me e boni rjedzim me gjitha ta misafirë që do tjetë në festival. Me buxhet si i keni punët në këto edicionë? Si çdo vit tjetër. Nuk isha fut të buxheti, sepse ajo na bën mandi me fol me qenë pak negativ, ose kështu s'po kom qef me e prish këtë atmosferin e jubileut, kështu që ne me rëndësi është që arritëm në edicionin e 10, edhe me rëndësi është që festivali është këtu, me dy kom të në tokë edhe kom vazhdu dhe shumë gjatë. Kjo është një lajmi mirë, e pastaj tjerat besoj bonë, s'kemi qka me bonë, si Kosova, që ashtu që shi kemi punë, që ashtu i kemi dhe bugjetin. Unitemi se të qofë. Po. Atër Vjosa, nuk po zbulojmë më shumë rreth këti edicionit të Prim Film Festit, ne po lëmë hapsirë për më shumë informacione për shikuesit tanë, pak ditë para Prim Film Festit, kështu që unë të falenderoj shumë për këtë intervistë, falenderoj që na sillni çdo vit në Kosovë këtë festival të mrekullueshëm dhe uroj sukses edhe në këtë edicion jubilar. Shumë faleminderit edhe juve, ju kemi një partner shumë të rëndësishëm, ju mirëpresim festival, të akreditoheni, të vini edhe të jeni mysafir tonë.
me knasi që se të ndëruar shikues të televizionit 21 ishte kjo Vjosa Berisha, drejtoresha e festivalit ndërkombëtar të filmit Prit Film Fest, të cilët këtë vit shënojnë edicionin e 10 jubilar të këtij festivali, i cili do të fillojë nga data 17 për të përmbyllur me ceremoninë e ndarjes së çmimeve më 22 korrik, kështu që ne do t'ju mbajmë të informuar gjithmonë për këtë festival, por sigurisht se shfrytëzoj rastin të gjithë juve t'ju ftoj që të vini në këtë edicion të Prit Film Festit për t'i parë filmat në hapësirat që pak më herët na i tregoi Vjosa. Ne lëm takim për ndonjë intervistë tjetër me Vjosën. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit.